الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mes frères, mes sœurs, je rappelle moi-même de formuler une bonne intention, formuler l'intention d'écouter la leçon, d'apprendre pour gagner de récompenses. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Faleminderit që erdhët sot në dersin tonë. Hoxha hafidhahullah e rikujton njetin e pastër për Allahun subhana që ta kemi njetin të pastër, të kërkojmë dijen e fesë e Allahut subhanahu që mi fitu shpërblimet inshallah ta'ala. Dieu nous a créés et il a créé pour nous 4 sortes du monde. Zoti na ka krijuar neve dhe na ka krijuar për ne nëpërmjet 4 botave të ndryshme. Le monde de l'utérus, quand le bébé il est dans le ventre de sa maman, le monde de cette vie bas et le monde de Al-Barzakh après la mort et le monde du jour dernier. Është bota e parë që përjetojmë na, është bota që është në barkun e nënës. Në thënë të poshtë, kur është në barkun e nënës, është bota e parë, jeta e parë. Pastaj është jeta e kësaj botës. Ashtu siç jemi na. Pastaj jeta e El-Barzakh, që është ndërmjet vdekjes dhe ringjalljes. Dhe pastaj botën e ditës së kiamit, më thonë e ahiretit. Nous avons vécu le monde de l'utérus et nous sommes en train de vivre dans le monde de cette vie bas. Et après ça, après la mort, il y a Al-Barzakh et après il y a le jour du jugement. Thotë Hoxha, hafidhullah, që e kemi përjetuna këtë jetë në barkun e nënës, ka shkuar, u kry. Tash jemi duke jetuar jetën e kësaj bote. Dhe pastaj çfarë do vjen? Do vjen jeta që është në Barzakh. Al-Barzakh, c'est une période après la mort et avant le jour du jugement. Beaucoup de musulmans ne savent pas ce détail. Qu'est-ce qui se passe? Allah subhanahu wa ta'ala a dit wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. C'est-à-dire, derrière eux, cependant, il y a une barrière, Barzakh, jusqu'au jour où ils seront ressuscités. Thotë Hoxha, hafidhahullah, që Al-Barzakh është një periudhë ndërmjet vdekjes dhe ditën e gjykimit. Pasi që personi ka vdek, është në jetën e Al-Barzakh. Dhe shumica e muslimanëve ditën e sotme nuk e dinë këto detaje që janë të dobishëm. Allahu Ta'ala ka thonë në Kur'an që do të thotë prapa vdekjes, mas vdekjes e tyre do të ketë një kohë ndarës El-Barzakh deri në ditën kur do të ringjallohen. La mort est la vérité que personne ne peut nier, car tout le monde mourra, les riches, les pauvres, les forts, les faibles, les ignorants, les savants, pas seulement les hommes, même les anges, le jour du jugement vont mourir. Tout le monde va goûter la mort. Allah subhanahu wa ta'ala a dit Kullu nafsin za'iqatul maut, c'est-à-dire toute âme goûtera la mort. Thot vdekja është një gjë e vërtetë dhe që askush nuk mund ta mohon. Sepse të gjithë do të kalojnë ka aty. Të gjithë në kemi me vdek në një ditë, po thot si i pasuri, si i varfëri, si dietari, si ignorenti, si njeri i fort që ka forcën në trup dhe si njeri i dobët. Ende edhe engjëllët e Allahut subhanahu wa ta'ala kanë me vdek një ditë. Allahu thot në Kur'an që do të thot çdo shpirt do të shijojë vdekjen. Malgré cette réalité, beaucoup de gens ne tiennent pas compte. Et la vérité est que la mort n'a pas lieu défini et n'a pas de temps défini. Personne ne sait où il va mourir et comment va mourir.
parce qu'il n'a pas un lieu défini, il n'y a pas un temps défini. Allah subhanahu wa ta'ala قال وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. C'est-à-dire, et personne ne sait ce qu'il accueillera demain, et personne ne sait dans quelle terre il mourra. Certes, Allah qui sait toutes choses est celui qui sait la réalité des choses. Edhe që e dim që kemi me vdek një ditë, shumica e njerëzave e ignorojnë realitetin e vdekjes, që nuk japin, nuk japin hapësirë, nuk e llogarisin. Edhe subhanallah, vdekja nuk ka një moment të caktuar. Vdekja nuk ka një kohë të caktuar, ashtu që nuk mund të përgatitemi për një moment të caktuar apo për një vend të caktuar. Askush prej neve nuk ka me lidh në cilën tokë me vdek, apo në cilën vakt, në cilën mosh. Edhe Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an që do të thot asnjë njeri nuk di ç'a do të fiton nesër si veprave që do të shfaqen për tina, dhe askush nuk di se në çfarë vend ka me vdek. Atë pa dyshim se Allahu e din realitetin e çdo gjërave. Alors, nous devons nous préparer à ce moment inévitable. Alors, ce qui est étonnant vraiment, que la mort n'a pas de cause spécifique. Il n'y a pas de cause spécifique. Po thot, prandaj, na duhet të përgatitemi për vdekjen, për çet momentin. Dhe ajo që është një çudi, që është diçka manice, është sepse vdekja nuk ka një shkak të caktuar. Nuk ka një shkak të caktuar vdekja. Mundet me ardhur në çdo moment, sikur njëri që është i shëndet apo e të tjerat. Tu trouves la personne sorte de chez lui, il a plein de projets à faire, il a plein de rêves, il a plein d'espoir, il sort pour ses projets, au lieu de rentrer chez lui à la fin de la journée, il sera amené au cimetière. Parce que la mort arrive sans rendez-vous. Ne fixe pas un rendez-vous. Ni avec un riche, ni avec un pauvre, ni avec un sportif, ni avec un malade. L'ange de la mort vient sans rendez-vous. Tu trouves des gens, ils tombent morts sans rendez-vous. Que Allah subhanahu wa ta'ala nous protège. Thot, sa herë na kemi dëgjuar histori edhe që sa njerëz i kanë dalë prej shtëpisë tyre me ëndra, me disa mendime, me projekte të ndryshme, dhe tani pastaj ku kanë shku te varresa. Nuk e kanë bërë, domethënë shtëpinë për më rikthy. Kanë vdek në jashtë shtëpisë. Edhe shumë herë vdekja vjen duke pa u përgatitur. Nuk vjen vdekja me ta quajtur domethënë një alarm ose diçka me të lajmëruar ty. Le prophète nous a recommandé de se préparer de ce moment-là. Il a dit, alayhi salatu wassalam, ce qui signifie rappelez-vous souvent de ce qui détruit les plaisirs, c'est la mort. Parce que c'est lui qui fait des péchés. Quand il se rappelle de la mort, il arrête ses péchés. C'est lui qui a beaucoup d'espoir, etc. Quand il se rappelle la mort, il sait qu'il aura une fin. Le prophète Mohammed, la meilleure créature, alayhi salatu wassalam, a décédé puis il a quitté cette vie. Personne ne peut s'échapper. On va tous mourir. Kullu nafsin za'iqatul maut. Alors, c'est très important de se préparer pour ce moment-là. Edhe ka thonë profeti alayhi salatu wassalam në një hadith që do të thotë, përkujtoje shpesh ajo që shkatëron nafsit. Apo vdekjen, përkujtoje shpesh. Edhe thot hoxha, sa njerëzi që ai që bën mëkat, që janë shmetatar, kur e rikujton vdekjen, thotë, duhet më përgatit. Edhe njeriu që domethënë ka shumë shpresë për me jetu shumë gjatë, për me pas shumë plane të ndryshme, kur e rikujton vdekjen, nga dalësot edhe janë nis me nxitu me punë të mira.
Prophète alayhi salatu wa salam që ka qenë pjesa më e mirë e Allahut subhanahu wa ta'ala ka thënë don askush çfarë një profet nuk mund të bëjë për vdekjes. Le mécréant et les grands pécheurs n'ont pas rencontré la mort parce qu'ils ne sont pas prêts pour cela et que leurs cœurs sont attachés à cette vie bas et ses délices. Mos besimtari jo muslimani edhe muslimani mëkatar që bën mëkate të mëdha, ata dy nuk e dëshirojnë vdekjen, nuk kanë rahat sepse nuk kanë punuar akoma sa duhet për me ta përballë vdekjen. Parmi les actions par lesquelles l'esclave de Allah peut se préparer à la mort, la purification de l'âme, de la mécréance et des péchés, la repentance sincère de tous les péchés et la diligence dans l'obéissance. On se prépare. Si on commet un péché, on fait la repentance tout de suite. On s'éloigne de la mécréance. On se prépare tout le temps parce que le jeune peut mourir avant d'être âgé. I pari pastrimi sinqer nga i mosbesimit, më largu nga gjërat që e bëshin Islami. Nga mëkatet, largimi nga mëkatet dhe vendimi i sinqert. Ashtu që çdo herë që e bën një mëkat, rikujtoje vdekjen, rikujtoje që kemë vdek në ditë dhe që mundesh me vdek në moment. Sa njerëz të ri kanë vdek para njerëz të vjetër. Kemi shumë shembull. Vllai jon të Filipoj ka vdek, njëri afër të tij nuk e ka përgatitur për çfarë arsye. Subhanallahu, nuk mund të më vdekën të tij. Ashtu që të përgatitemi. Edhe gjëna më e madhe është me pas zili, me pas zili në bindje ndaj Allahut, me kushtu Allahut bindje në urdhrat e tij. La sortie de l'âme du corps est précédée de signes qui témoignent que la personne est en train de mourir, y compris les agonies de la mort et ses difficultés. Heqa e shpirtit, dalja e shpirtit. Dalja e shpirtit nga trupi ka disa shenjë të ndryshme që dëshmojnë atë që, domethënë, njeriu është duke vdekur. La sortie de l'âme commence d'abord par les extrémités du corps, les mains, les pieds, parce que l'âme est en train de quitter ses bras, ses mains, il sépare, il le laisse et il le laisse des pièces mortes. Il quitte le corps. Alors au début, l'âme commence de quitter les pieds, les bras, les mains. L'âme commence de se déplacer. Et la personne qui est en train de mourir, il sent beaucoup de douleur. Et l'agonie très forte, comme le prophète il a dit, alayhi salatu wassalam. Vas-y. Thot, përse I përket fillimit të heqjes së shpirtit, shpirti hiqet në fillim nga gjymtyrat që janë si këmbët e si majaturave, që aty fillon heqja e shpirtit. Ashtu që shpirti hiqet kadalgale nga majave të trupit, prej këmbave deri, domethënë, te maja gishtave, te natë. Edhe sado që herë që hiqet shpirti nga kadalgale, e lën trupin me pjesat e vdekurit. Njëherë këmbë, vdesin këmbë, thënë dhe na, I kanë vdek këmbë, që janë domethënë shenja që personi është pianist me dhënë shpirt. Thënë na I kanë vdek këmbë, domethënë kur hiqet shpirti I lë disa pjesë të vdekur derisa hiqet krejt, plotësisht. Edhe heqja e shpirtit ka zakonisht dhimbje ekstrem të mëdha. Et ça peut durer des fois des semaines, et des fois des mois, et des fois quelques jours. Tout dépend. Et ensuite, les dernières étapes de l'âme quittant le corps quand il atteint la gorge. Quand l'âme atteint la gorge, Allah subhanahu wa ta'ala a dit Inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala a dit فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. C'est-à-dire, lorsque le souffle de la vie remonte à la gorge d'un moribond et qu'à ce moment-là, vous regardez.
Parce qu'après, l'âme quitte le corps depuis le trou de la tête. Et les yeux suivent l'âme. Vous voyez, c'est comme ça. ساكن طفول قديم يترديكس شكوجين دا قديم بيتنغايا مدة نزجات ديسايابش ديسابيدش دنابا بارجوش هداش الله سبحانه وتعالى إذا يعني اسم الديك نيريو دوت مديتش شبيرتي دل غا مبايا إكوبس شتم برابا شاتو دل شبيرتي إذا كور دل شبيرتي Sud indiet një shpirtin ku është duke shkuar. Për çfarë arsye ju rrotullohen syt të fitit, se e sheh ku po shkon shpirti. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an atëherë përse kur dikujt i vjen shpirti te çikjo pjesë të gryke aton, të shkon te fyti, para syve e atina personit sheh, domethënë atëherë vendimi ndalohet. La porte de la repentance reste ouverte tant que l'âme qui est en train de sortir au moment de la mort n'est pas arrivée au gosier. C'est-à-dire tant qu'il n'a pas poussé le râle de l'agonie. Parce qu'on a dit cette étape peut rester 2 semaines et il ne sait pas est-ce qu'il est en train de mourir ou non. Il ne sait pas est-ce que c'est une sorte de maladie ou non. Douleur très forte. Une fois l'âme arrive à la gorge, c'est trop tard. La repentance est fermée. Et une fois la personne voit les anges qui précèdent l'ange de la mort, alors c'est trop tard. S'il n'a pas encore arrivé à ce moment-là, il peut se repentir. La repentance n'est pas encore fermée. Dès qu'il arrive à ce moment-là, alors la repentance est fermée. S'il voit les anges qui précèdent l'ange de la mort, la repentance est fermée. Si l'âme arrive à la gorge, non, la repentance est fermée. Il ne peut plus, n'est plus accepté. La repentance n'est plus acceptable. Betët e apur përderisa po që shpirti nuk e arrit këtë pjesën këtë gryk. Shpirti e arrin nivelin e fytit grykën që i thojnë, atëherë pendimi ndaluat. Sepse njeriu çfarë din, mund në rast mund 2 javë, 3 javë, me dhimbje shumë të mëdha, edhe duke mos me ditë që është duke dhënë shpirt. Edhe atëherë kur shpirti e arrit këtë vend te gryka, atëherë pendimi ndaluat. Që do nuk pendu nga mëkatet, nuk ka më pendim, nuk do t'i pranuar. Edhe ende nuk i pranuar qofse i ka pa engjët e vdek, engjët që vinë. Kur vinë engjët e vinë që pendimi nuk është i pranuar atë moment. Beaucoup de gens, au moment de la mort, souffrent les affres de la mort. Et parmi eux se trouvent, il y a les mécréants, il y a le musulman, il y a les grands pécheurs, et parmi eux, il y a les vertueux. Ce n'est pas une condition qu'il y ait un grand pécheur ou un mécréant. Même les vertueux souffrent de douleur de la mort. Shumë njerëz në momentin e vdekjen e përjetojnë shumë dhimbje të mëdha. Po thotë ndër këta njerëzit janë muslimanët dhe muslimanët. Edhe ndër muslimanët ka njerëzit e devotshëm dhe njerëzit e këqij. Më thonë nuk është një kusht mos me qenë i devotshëm për mos mi pas dhimbjet. Dhimbjet e vdekjes mundet me qenë edhe për muslimanin e mirë. La personne qui souffre d'agonie a l'impression que ses articulations se dissolvent, comme si elles n'étaient pas connectées les unes aux autres. Et la plupart des gens, leur langue se bloque. À ce moment-là, ils sont incapables de parler. Personit që përjetojnë dhimbjet e vdekjes, ju duken sikur që ju përshtypen krejt nyjet e trupit. Eshat e trupit, që ajo është një dhimbje që përjeton ashtu sikur që krejt eshat e trupit janë duke u kthyr me njëra. Edhe shumica njerëzve kaq që kanë dhimbje të mëdha i bllokohet edhe gjuha ashtu që nuk mund as të flasin. La mort
est plus sévère et douloureuse que 1000 coups d'épée. Mais le musulman croyant bénéficie de l'expiation des péchés qui étaient sur lui avant sa sortie de ce monde. Quand il patiente et il a cette douleur, c'est bénéfique pour lui, c'est une expiation de ses péchés. Et le musulman pieux bénéficie d'augmentation de degrés selon le jugement de Allah. Quand on est mécréant, il n'en profite pas. C'est ça, mieux godit yashfa. C'est ça, godit ni miher nashfa. Subhanallah. Edhe për muslimanin që është besimtar, për besimtari, ka më qenë një diçka përfituese. Për mëkatarin, për muslimanin mëkatar, dhimbjet e vdekjes ka më qenë për të një shyre e mëkatave. Allah mas këtë gjendje ka më shkruar disa mëkatave. Ndërsa për muslimanin që është i devotshëm, muslimanin e mirë, kur i përjeton këto dhimbjet, Allahu e lartëson aq më shumë me grada, inshallah në ahiret. Edhe de nombreuses personnes meurent subitement sans subir les affres de la mort. Et parmi eux, tu trouves les mécréants, tu trouves des musulmans pieux et tu trouves des musulmans pervers. Il y a 2 prophètes comme le prophète Sulayman et son père, le prophète Daoud. Les 2, ils sont morts d'un coup, tout de suite, sans avoir la douleur de la mort. Alors, ça, c'est pas de privilège. Tu trouves des grands pécheurs, ils ont la douleur de la mort. Et là, c'est utile pour eux, quand ils patientent, ça efface beaucoup des péchés. Par contre, le mécréant ne profite rien de ça. Ka i jetuar dhimbjet e vdekjes. Dhe në mesin e tyre ka musliman dhe ka edhe jo musliman. Për muslimanin qofse tek pa pritur, pa prap që shtem të na, atëherë ai nuk përfiton nga kjo vdekje. Sigur që kemi thonë që për muslimanin e mirë i rritet me grada, ose për mëkatar një shkrim mëkat. Po vdekja ata prap, që është në na pa pritur, atëherë nuk është një përfitim i saktë. Kemi një shembull, profeti Sulejman edhe profeti Daud alayhimus salam, që janë 2 profetë të Allahut që kanë vdekur pa pritur. Çashtu në moment. Domethënë pa jetuar dhimbjet e vdekjes. Comment l'âme quitte-t-elle le corps? On va expliquer, et puis il y a plusieurs catégories, plusieurs étapes. Po thotë hoxha, si hiqet shpirti nga trupi, apo ka disa mënyra të ndryshme që do t'i shpjegojmë tash. Dans le hadith rapporté par l'imam Ahmed, il y a une description de la façon dont l'ange de la mort descend pour expulser l'âme d'une personne de son corps. Et cette manière diffère entre une personne croyante et une personne mécréante. Thotë hafidhullah në hadithin e transmetuar nga Imam Ahmedi rahimahullah, përshkruhet se si engjëlli i vdekjes zbret në tokë për të nxjerrë shpirtin e njeriu të një person nga trupi. Dhe kjo mënyrë dallon mes besimtarit dhe mes jo besimtarit të muslimanit. Le premier cas, l'âme du mécréant pendant et après la mort. Po thotë gjendja e parë, shpirti jo besimtarit gjatë vdekjes dhe para vdekjes dhe pas vdekjes. Allah subhanahu wa ta'ala a dit وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا, c'est-à-dire par ceux qui arrachent violemment, sont des anges de châtiment qui viennent arracher l'âme du mécréant quand il est en train de mourir. C'est-à-dire les anges de châtiment enlèvent sévèrement les âmes des mécréants. Allahu thotë në Kur'an që do të thotë pasha engjël që merrin shpirtin e forcë. Domethënë engjëlt e dënimit që vinë te jo besimtari, te jo muslimani dhe që hekin shpirtin e tij me forcë.
Avant que l'ange de la mort arrive, précèdent les anges de châtiment qui viennent avant Azraïl arrive. Allah subhanahu wa ta'ala a dit وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. C'est-à-dire, si tu voyais, lorsque les anges arrachaient les âmes aux mécréants, ils les frappaient sur leur visage et leur derrière en disant « Goûtez au châtiment du feu ». Angeli vdekjes Azraili alayhi salam për ja marrë shpirtin jo besimtarit para se me ardhë Azraili alayhi salam vin angjelit e dënimit. Vin angjelit e dënimit. Edhe thot Allahu Ta'ala në Kur'an e çfarë do të bëjnë ata, do të thonë mos besimtar, kur angjelit do t'ja marrin shpirtin duke i rrahur fytyrat në shtëpinë e tyre. Ashtu që angjelit që vinë e godasin atë jo besimtarin. Il y a un autre verset dans Sourate Muhammad. Allah Ta'ala a dit فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. C'est-à-dire, qu'adviendra-t-il d'eux quand les anges, ils achèveront frappant leur face et leur dos? Ça, avant que l'ange de la mort arrive. Il y a les anges de châtiment qui font peur, qui viennent. Ils voient le mécréant, puis il ne peut pas parler. Sa langue est bloquée. Ils le frappent devant, derrière, lui annoncent de mauvaises nouvelles. Ce moment-là, c'est fini. Il ne peut plus se repentir. Sa I përket ajetit që shpjegova më parë, që ka kuptimin e çfarë do të bëjnë mos besimtar kur engjëjt e dënimit do t'ja marrin shpirtin, do t'ja rrejnë, do të thonë personin se Azraili me shpirtin, duke rrejë personin në fytyrën e tij dhe në shpinën e tij. Ashtu që mos besimtari kur është duke përjetuar vdekjen, I sheh engjëjt e vdekjes, I sheh engjëjt e dënimit, edhe engjëjt e dënimit që vinë para Azrailit alayhis salam e godasin në fytyrë dhe në shpinë, edhe ai nuk mund me fol, edhe I bllokohet gjuna. Allah a créé deux sortes des anges de châtiment et des anges de récompense. Les anges de la récompense sont beaux, jolis. Les anges de châtiment sont noirs, ils font peur. Ces anges de châtiment qui précèdent l'ange de la mort, qui le frappent, ils font peur à ce mécréant qui est en train de mourir. Ils le frappent devant, derrière, il a très peur. Il lui annonce de mauvaises nouvelles. Thot Hoxha hafidhahullah që Allahu Ta'ala I ka krijuar dy lloj engjëve. E para është engjët e dënimit, edhe e dyta janë engjët e mëshirës. Edhe për jo besimtarin vinë engjët e dënimit që e godasin. Edhe mos besimtari ka ekstremitet të madhe për nuk mund të bëjë asgjë. Il déteste davantage de mourir parce qu'il sait où il va partir. Et puis là, l'ange de la mort, Azraïl, il vient, il lui annonce la mauvaise nouvelle, lui a dit Abshir bi'azabillah, je t'annonce le châtiment de Allah. Le châtiment de Allah. Alors, il a peur de plus, et c'est l'ange de la mort, Azraïl, qui enlève son âme de son corps. Mais les anges de châtiment, ils ne le laissent pas dans sa main longtemps. Ils le prennent forcément, ils l'enlèvent forcément. Thot Hoxha se pak para se me ardhë Azraili alayhis salam, do të thonë engjëjt e godasin mos besimtarin. Edhe ai ka ekstrem frikë. Edhe tani vjen Azraili alayhis salam dhe I thot merr lajmin o ti person I keq, o jo besimtar që ki me pas dënimin e Allahut. Dhe atë moment mos besimtari e din absolut pa asnjë dyshim që ka me prit dënimin e Allahut përjetësisht pa fund. Edhe I rritët frika, I rritët tuta aq ma shumë. Edhe Azraili alayhis salam ja merr shpirtin me shumë forcë.
shumë forcë edhe asnjë sekond nuk rrin shpirti I mosbesimtarit në dorën e nderuar e Engjëllit Azrail alayhis salam, po e marrin engjëllt e dënimit. Në shpirtin e mosbesimtarit e marrin engjëllt e dënimit. Il essaye les anges de la mort, les anges de châtiment montent avec cette âme vers le ciel, mais cette âme dégage de mauvaises odeurs. Les portes des cieux seront fermées, sera empêché de monter. Thot që shpirti I mosbesimtarit kur e nisin engjëllt me ngrit atë person në qiell, ngritet me engjëllt e dënimit, po aq shumë se shpirti I mosbesimtarit e ka një herë të keqe që engjëllt nuk ja hapin dyrën e qiellit. C'est interdit que l'âme de mécréant monte vers le premier ciel, sera ordonné de descendre à la 7e terre. Alors, l'âme, avec les anges de châtiment, va à la 7e terre. Allah a créé 7 cieux et 7 terres. Chaque terre sépare l'autre. Ils ne sont pas liés. Dans la 7e terre, il y a l'endroit qui s'appelle Sijjin. Là-bas, restent les âmes de mécréants sera inscrite. Elle sera là-bas. En Sijjin, dans la 7e terre. Është ndaluar për shpirtin e mosbesimtarit që ti kalon qetë. Ashtu që është I ofruar që të shkon poshtë në tokën e 7. Në tokën e 7, që është një vend që Allah ka krijuar në të cilin shpirtet e mosbesimtarëve, të jo muslimanëve, kanë mundenuar. Edhe Allahu Teala I ka krijuar 7 parçe dhe 7 parto. Po të gjitha nuk janë të ngjitme. Nuk janë të ngjitme në mes tyre. Edhe aty në Sijjin, aty në tokën e 7 që I vend që tregova ku kanë mundenuar mosbesimtar, aty ka më regjistru emrin I këtij shpirtit që nuk ka besuar në Allahun Teala. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Inna allazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin. C'est-à-dire, pour ceux qui traitent de mensonges nos enseignements et qui s'en écartent par orgueil, les portes du ciel ne leur seront pas ouvertes, seront empêchés de monter. Ils vont descendre au Sijjin, à la 7e terre. Les portes du ciel seront fermées pour eux. Ils n'entreront au paradis que la grande corde pénètre dans le chat de l'aiguille, le trou de l'aiguille. Est-ce que la grande corde du bâton peut entrer dans le trou de l'aiguille? Non. Et aussi le mécréant ne peut pas entrer dans le premier ciel. Interdit. Interdit, il sera nommé au Sijjin dans la 7e terre. Après sera amené cette âme au cimetière. Më thonë që Allahu Teala ka thonë në Kur'an që do thotë me të vërtet ata që kanë mohuar shenjat tona me mendje mallësi nuk do t'ju hapin dyrët e qiellit për të dhe as nuk do të hyjnë në xhennet derisa të kalon dedja në përbrimet e gjilpërës, do të thonë gjilponi. Kështu na I dënojmë mosbesimtarët. Hoxha e ka marrë shembullin e ajetit kur flet për si një penj I madh që nuk hin, ata që lidhën anijat me të. Po është një ajet tjetër në Kur'an ku fol për deta, domethënë lashamet, që nuk hin në vlerën e gjilponit. Domethënë deva në madhësinë e saj me normal nuk hin kur nuk ka me hi në vlerën e gjilponit, në vlerën e gjilponit, kur jo. Edhe ashtu Zoti Teala e ka marrë këtë shembull për m'ju tregu se mosbesimtarët kur nuk kanë hyrë në xhennet apo kur nuk do t'ju hapin dyrët e qiellit për të, ashtu që ka më shkruar në Sijjin sikur një shpirt I jo besimtar që ka modelu përgjithsisht ka Allahu dhe pastaj rikthehet shpirti te varri. Allah subhanahu wa ta'ala a dit:
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. C'est-à-dire, non, mais en vérité, le livre des pervers sera dans Sijjin, pervers c'est-à-dire les mécréants, et qui te dira ce qu'est le Sijjin, un livre déjà cacheté, achevé. Sijjin, ça peut être utilisé pour cet endroit qui se trouve dans la 7e terre, et ce livre qui contient les noms des mécréants. Tous les mécréants, leur nom sera inscrit dans ce livre-là, qui s'appelle Sijjin, où se trouve dans la 7e terre. L'âme sera de ce mécréant amenée là-bas. Allahu thot në Kur'an që do të thot sigurisht dhe libri I punëve të vrashtave që njerëzve që bojnë punët të këqija do të jetë në Sijjin. E kush ty do të shpjegoj se çfarë është Sijjini? Sijjini është një libër I shkruar. Dhe hoxha, hafidhullah, ka jep shpjegimin thotë që me fjalën Sijjin mundesh mi cek dy gjëra. E para është që I vendi në tokën e shtatë ku aty kanë mundenu shpirtat e jo besimtarave, ose mundet dhe me cek një kuptim tjetër, një libër në të cilën quhet edhe ai Sijjin, edhe aty është shënuar emrat e të gjithë jo besimtarave. Të gjithë jo besimtarëve emri I tyre është I shkruar në Sijjin, në çat libër. Une fois le cadavre de ce mécréant amené au cimetière, l'âme revient de Sijjin, portée par les anges de châtiment, dessus le cercueil. Et puis, il regarde l'âme, sa place dans la tombe. Et il regarde qu'est-ce qu'il va l'attendre dans la tombe, comme châtiment. Il dit à voix haute, l'âme de mécréant, retardez-moi, retardez-moi. Les anges, ils entendent ça. Les hommes ne peuvent pas entendre ça. Il dit, retardez-moi, retardez-moi, parce qu'il sait où sera et il y aura comme châtiment. Pasi që njeriu shënohet në Sijjin, shpirti I tij rikthehet mbi arkivolin, mbi xhenazën e tij që janë duke deportuar njerëz te varresat. Domthon shpirti jo besimtar vjen mbi trupin e tij, edhe shpirti jo besimtar e shikon dënimin që Allahu Teala e ka përgatit në varrin e tij. Edhe ashtu që shpirti thot, o mjeri unë, ku po më dërgoni, o mjeri unë, nga nalë. Edhe askush për ne nuk mundet me dëgju këtë zërin e shpirtit. Na nuk e dëgjojmë. Por qofse Allahu e hek perdën, edhe që mund të dëgjohemi këtë zë, do ishim manit, ishim prandit që thënë. Après l'enterrement, l'âme revient dans le corps de nouveau. L'âme entre de nouveau dans le corps, dans la tombe. Et là, pour lui, c'est le châtiment. Il aura de châtiment. Il revient à son corps, dans son corps l'âme, il aura le sentiment. Il entend. Avant ça, l'âme n'est pas encore dans le corps. Avant. Mais une fois le cadavre est enterré, on a jeté la terre, l'âme rentre de nouveau dans le corps, dans la tombe. Ashtu që duke deportuar xhenazën e jo besimtarit në varr, kemi thënë që shpirti I tij është sikur që flituron mbi trupin, akoma nuk ka një trup. Dhe pasi që dheu I gjuhet në fytyrë, thonë mbi trupin e tij, që e keni mbyll varrin, atëherë I kthehet shpirti totalisht në trup, edhe që atëherë I vjen prapë, më thonë gjeni në zhurmën sikur na që jemi në këtë botë. Ce mécréant dans la tombe reste dans le châtiment jusqu'à l'anéantissement du corps, jusqu'à que le corps est mangé par la terre. Une fois le corps est mangé par la terre, son âme va être portée par les anges de châtiment, amenée où? Au Sijjin, dans la 7e terre. Là-bas, il y aura de châtiment pour l'âme dans la 7e terre jusqu'à le jour du jugement. Allah subhanahu wa ta'ala a dit النار يعرضون عليها غدوا وعشيا
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. En parlant de l'état de mécréant. Le mécréant, une fois il quitte ce monde, ce bas monde, il est dans le châtiment jusqu'à la non-fin. Que Allah nous en préserve. Këto gjatë se momentin që shpirti mos besimtarit futet në trup, atëherë ka mundenu derisa trupi i tij ka mu prish totalisht. Derisa trupi i tij ka mu prish totalisht. Dhe pastaj masi që Allahu Ta'ala ja ka prish të gjithë trupin, i hiqet shpirti, edhe qohet prapë në cilën vend në Sinxhin që patëm tregu më parë, edhe aty shpirti ka mundenu deri në ditën e gjykimit, deri në ditën e Kiametit, derisa Allahu Ta'ala na ringjall. Edhe Allah thot në Kur'an që do thot për ata që nuk kanë besu për ju besimtar, ka me pas një dënim me zjarr në varrin e tij. C'est le cas de mécréant. Maintenant, on va parler le cas du bon croyant, le vertueux, le pieux. Quand le bon croyant meurt, quand il va quitter ce bas monde, quand il est dans les affres de la mort, Dieu, le Tout-Puissant, fait descendre sur lui les anges de la clémence. Et les anges de la clémence sont beaux, lumineux, plus lumineux que le soleil, très beaux. Kur vdes, tash të në fort për besimtarin e mirë, kur vdes besimtari i mirë, besimtari musliman i mirë. Kur vdek besimtari i mirë, kur do të largohet nga kjo botë e poshtme, kur I vinë dhimbjet e vdekjes e të tjerë, Allahu Ta'ala I zbret engjëll e mëshirës. Edhe engjëll e mëshirës në do engjëll të kriesa ekstrem të bukura, ekstrem të mirë, ashtë se ndriçojnë aq më shumë se sa dielli. Dielli kur është në qiell ndriçon shumë. Engjëllt e mëshirës janë më të ndriçshëm, më të bukur se sa dielli. Quand il voit les anges de la clémence lui annoncent la bonne nouvelle, très beau, très nombreux, ala madd al-basar, on dit en arabe, comme le prophète a dit, tellement nombreux, il aime mourir. Il ne veut plus rester dans cette vie. Parce qu'il voit, il est dans un prison. Il veut quitter ce prison. Thot Hoxha, hafidhahullah, kur muslimani mirë I sheh engjëll që vinë, që ja japin lajmin e mirë, lajmin e xhennetit, lajmin e miratimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, aq se engjëll I sheh deri në kufirin e syve. Do thonë aq që sheh, do thonë që mund me pa, I sheh engjëll të renditur, engjëll të mëshirës duke ja jap fjalën e mirë edhe premtimin e Allahut për xhenetin, për shpërblimin e tij. Edhe kur e sheh muslimani ton këtë knatësi, ton këtë bukuri e lut veç një gjë, çfarë gjë me vdek aq më shpejt mund të rrek nga kjo botë se e ndjen edhe din me sinqeritet që kjo botë për njerëz të devotshëm ka qenë çka sikur çka si një burg I burgosur. Edhe diçka me vdek aq më shpejt mund të rrek nga burgi edhe me përjetu miratimin dhe shpërblimin e të madhit Zot subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a dit Innal lazina qalu Rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. C'est-à-dire, ceux qui disent notre Seigneur est Allah et qui se tiennent dans le droit chemin, les anges descendent sur eux. N'ayez pas peur et ne soyez pas affligés, mais ayez la bonne nouvelle du paradis qui vous était promis. Allahu thot në Kur'an që do të thot, me të vërtet, atyre që thojnë Zoti ynë është Allahu dhe pastaj që vazhdojnë të vendosur në rrugën e Allahut, në rrugën e drejtë, do të zpresin engjëll para vdekjes, engjëll të mëshirës, dhe do t'ju thojnë atyre
Do të thonë para se me vdek, ka më ndodhë që kjo gjë për muslimanit e mirë, realisht. Edhe ju thojnë ata injë, mos u friksoheni, dhe mos u pikolloni, dhe gëzojnë një xheneti që ju është premtuar nga i Madhi Zot. C'est-à-dire, ne craignez pas le châtiment de Dieu. Ne vous attristez pas pour votre famille et vos enfants, car Dieu le Tout-Puissant les préservera pour vous grâce à votre justice et votre droiture sur le bon chemin. Dieu est le meilleur qui préserve. Thotë Hoxha, ky kuptimi I ajetit I vjen që engjëjt ju thonë si që do thotë, mos keni frikë nga I dënimi I Allahut, mos keni frikë nga dënimi I Allahut, dhe mos u pikolloni për familjen e juaj, për njerëz të dashur, dhe sepse Allahu Ta'ala I plot fuqishmi do t'ju ruaj, domethënë juve dhe familjen tuaj, shkaku që keni qenë njerëz të drejtë, njerëz të devotshëm mbi rrugën e Allahut dhe Allahu kam ju lehtësu këtë çfarë. Dhe mos keni ndonjë ankth, ndonjë të keqe. Dhe Zoti është më I miri, ai që I ruan xhamat. Le bon croyant, le pieux, dans l'état de mort, quand il reçoit la bonne nouvelle, aspire à rencontrer l'agrément de Dieu. Et le mécréant déteste rencontrer la mort, ce qui va arriver après. Prandaj, besimtari I mirë, kur e merr lajmin e mirë që ka me hinë xhennet, atëherë ai përgëzohet për vdekjen, e don vdekjen, e lyp vdekjen, ndërsa mos besimtari, kur jepet lajmi I keq, e urren vdekjen, nuk lyp në vdekje dhe thotë sa më lart të shkoj, sa më lart të shkoj që vdekje. Après l'ange de la mort, il vient. Il n'a pas peur. L'ange de la mort, non, il fait peur, mais lui, il n'a pas peur de lui. Il vient avec une forme jolie. Lui annonce la bonne nouvelle. Abshir bi ridwanillahi wa na'imi. Je t'annonce la bonne nouvelle, l'agrément de Dieu et la récompense de Dieu. Alors, il enlève son âme et puis ça dégage de bonne odeur de son âme. Il donne aux anges de la clémence. Engjëlli I vdekjes Azraili alayhi salam kur vjen te muslimani I mirë edhe I thot lajmin e mirë e xhenetit I thot o ti shpirti I mirë merr lajmin e mirë që kemi hyrë në xhenetin e Allahut dhe që e kemi miratimin e Allahut. Domethënë jemi miratuar nga I Madhi Zot përjetësisht pafund. Merr lajmin e mirë. Edhe Azraili alayhi salam ja nis me ai shpirt. Ja e shpirti I muslimanit mirë, edhe shpirti I muslimanit e dëvërton një erë shumë të këndshme, një erë shumë të mirë. Les portes des cieux seront ouvertes pour cette âme. Les anges de la récompense montent avec cette âme vers Illiyin, au 7e ciel. Sera inscrite là-bas, au Illiyin, là-bas, parce que le demeure, ça va être le paradis. Le cadavre, il est sans âme. L'âme, il est dans le 7e ciel, inscrit là-bas. Après, on amène le cadavre au cimetière. Shpirti I besimtarit të mirë e dëpërton një erë ekstrem të këndshme, ekstrem të mirë, aq që kur ngrihen engjëjt e mëshirës me të nëpër qiell, I hapën krejt dyert e qiellit, edhe engjëjt gëzojnë thonë po çfarë shpirti I mirë që ka ky more, shumë shpirti I mirë që ka, edhe I hapën dyert deri në qiellin e shtatë, ku në një vend që quhet Illiyin, aty do t'ju regjistrohet emri I shpirtit të mirë, emri I besimtarit të mirë, domethënë është një vend ku regjistrohet emri që ka me jetë në miratimin e Allahut, në shpërblimin e Allahut përjetësisht pafund. Lorsque le corps est transporté au cimetière pour l'enterrement, l'âme du croyant vertueux marche sur le cercueil, sur le chemin de l'enterrement, porté par les anges, dessus le cercueil. Et il voit de loin ce qui l'attend dans la tombe de la félicité, de la récompense,
Alors, l'âme, il demande à ses porteurs, les anges, de se dépêcher jusqu'à la tombe, aspirant à la félicité. Alors l'âme dit, dépêchez-moi, avancez, dépêchez-moi. Il veut avoir ce qu'il y a dans la tombe comme récompense, comme délice. Momentin që shpirti dërgohet në qiell, domethënë shpirti besimtarit mirë, atëherë çka ndodh në tokë? Në tokë njerëzit janë duke trupin, duke përgatitur namazin e tyre. Dhe momentin që nisën për të varresat, për me çu muslimanin e mirë për me çit në varr, atëherë shpirti i tij, shpirti i muslimanit të mirë, do vit për me rafiguar për një xhenaz, domethënë e vinë që dy, edhe të nuk kime konga shpirtin në të përëcish, nuk kime rritë vetëm për mi. Edhe e sheh se qka ka në prit në vatë, qfar lumëturije, qfar knatësi ekstreme e madhe që nuk mund të përshkoj me fjalët tona. Edhe atë që gëzohet shpirti, i thot, nxitoni, esni ma shpet, sepse po ka qenë me përjetu tashmon qka shpërbimin e Allah ka thonë Azza wa Jalla. Al-Bukhari a rapporté avec une chaîne juste, An-Nasa'i, d'après Abu Sa'id al-Khudri, que Allah l'agrée, ce compagnon de prophète, il a dit, le messager de Allah, sallallahu alayhi wa sallam, a dit, إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم فإن كانت صالحة قالت قدموني وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها يا ويلها أين تذهبون بها يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمع الإنسان لصعق. C'est-à-dire, le prophète il a dit ce qui signifie, lorsque la dépouille d'un mort est posée et que les hommes la portent sur leurs épaules, si la personne était pieuse, elle dit avancez-moi. Avancez-moi. Et si la personne n'était pas pieuse, elle dit oh malheur à moi, où m'amenez-vous? Toute chose entend sa voix, sauf les hommes, et s'ils l'entendaient, ils seraient foudroyés. Al-Bukhari, radiyallahu anhu, që ka qenë liberator në hadith, e ka transmituar në hadith sipas Ebu Sa'id al-Khudriu, Allahu qoftë i kënaqur me të që ka thënë, profeti ka thënë që do të thotë. Kur vendoset trupi i një të vdekurit dhe njerëzit e mbajnë virtutat e tij, domethënë për me dërguar në varres. Edhe për të dërguar në varres, nëse personi ishte i devotshëm, ai thot, në shpirti thot, që është për një, më përparoni, esi ma shpejt, më nxitoheni. Atë nëse njeri nuk o vënë devotshëm, thot, o njeri po ku po më qoni ashtu? Në shpirti thot, o njeri ku po më qoni ashtu, sepse po i shetin në një. Atë atëherë, qofse zëri i tij mundet të dëgjohet, atëherë përkush nuk e dëgjon atë zërin e shpirtit. Përkush, për qofse e hiqet pjetër, sikur që kemi thënë përpara, atëherë na do të manitim aq shumë që mundem me tjetër. Après l'enterrement, l'âme est retournée dans le corps. Elle y entre comme elle était dans le monde avant la mort. Alors, ils se sentent, ils lui reviennent. Ensuite, ce vertueux reste dans la tombe avec son âme et son corps dans la félicité. Et le détail de la récompense de la tombe et le châtiment de la tombe, ça va être dans la leçon suivante. Maintenant, on parle le cas dans la mort et après dans l'enterrement. Alors, l'âme dans le corps, avec des délices dans la tombe, et il y a deux sortes de pieux. Il y a deux sortes de pieux, leur corps ne sera pas mangé par la terre. Reste dans la tombe avec le délice et la récompense. La tombe, c'est une partie de paradis pour lui jusqu'à le jour du jugement. Corps et âme. Et il y a une partie des pieux
le corps sera mangé par la terre sans douleur et l'âme quitte le corps vers le paradis. Pozwolili momenty, że muslimani budуть на владча момент при шпієті проці. Atëherë, ju vinë prapë që sa të më thonë sigur dëgjimi, të tjerë, vinë vjetë, sigur që jemi në këtë botë. Edhe e përjeton shpërblimin e Allahut Ta'ala për të më thonë realisht, konkretisht. Edhe të më thonë ka, po vetë ka thonë në një hadith që do të thotë alayhi salatu wassalam, që ka kuptimin që varri për muslimanin e përboqëm ka me qenë si një kopsht i gjenetit. Si për një kopsht i gjenetit, ashtu që ka shumë shpërblime edhe nuk është në një gjendje me anë ose i krishtuar, absolut. Mo nuk ka me përjetu as në Krishtin të vogël. As në Krishtin të vogël nuk ka me përjetu. Edhe mësi që Urza ka thonë Habibullah që janë dy lloj që mundet të ndodhë për muslimanin. Ka dhe musliman që janë aq të mirë që trupi i tyre nuk u prishet. Trupi i tyre në varresa nuk u prishet. Sigur ku sigur, dëshmorit e profetat alayhimus salam nuk u prishet trupi në varresa. Edhe disa musliman të mirë që nuk janë as dëshmorë dhe që nuk janë as profet. Do të thonë disa njerëz të shenjtë trupi i tyre rrin qashtu, nuk ju prishet. Po për besimtar të mirë të tjerë, mundet që trupi ka më ju prish. Ato momentin që ju prishet tek trupi, ai nuk ka me ndjerë një dënim që kjo prishet trupi. E ndjek kënaqësinë e varrit, e ndjek shpërblimin e krijuesit subhanahu wa ta'ala, atë pastaj ju çohet shpirti, nëse ju ka prish trupi, ju dërgohet shpirti në xhenet. Le messager de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: إنما نسمة المؤمن طائر يعلق من شجر الجنة حتى يرجعه الله إلى جسده يوم يبعثه. C'est-à-dire, l'âme du croyant est un oiseau qui mange des arbres du paradis jusqu'à qu'il soit retourné dans son corps le jour où il est ressuscité. Alors, une fois le corps dans la tombe anéanti, c'est pieux, son âme va au paradis. Et cette âme, l'âme de cette personne croyante, elle est comme un oiseau, vole également. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith që do të thotë shpirti i besimtarit është një zog që han nga pemë të xhenetit. Derisa t'i kthehet shpirti i tij për ditën e gjykimit. Për ditën e gjykimit, mos e që o prish trupi njëri të mirë, njëri devotshëm, merret shpirti dhe shkon në xhenet edhe në formën e një zogu. Edhe pastaj ju rikthehet shpirti kur bëhet dita e kiametit, kur bëhet dita e gjykimit, që atëherë do dalin të varresave. Allah Ta'ala fait que l'âme du bon croyant prend la forme d'un oiseau et mange des fruits des arbres du paradis. Il boit à ses rivières et savoure en eux ce que Dieu a préparé pour lui. Shpirti i besimtarit të devotshëm është një zog që fluturon në xhenet. Merr formën e zogut dhe fluturon në xhenet, edhe han nga pemë, prej pemë të xhenetit, pinë, nga çka ka në xhenet, e kështu derisa të bëhet dita e gjykimit, derisa të rikthehet shpirti në trup. L'âme du croyant grand pécheur qui mord sans repentance. Il y a plusieurs cas. Et celui-là, quand la mort arrive, il espère de retarder la mort pour corriger ce qu'il a commis comme erreur. Mais c'est trop tard. Shpirti i besimtarit është në katar që në katar i madh që ka vdekur pa u penduar. Nuk bëhet fjala për muslimanin. Do thonë muslimani që ka bërë shumë mëkate të mëdha që nuk u kujdes për krimin që ka bërë, për shembull alkool, që ka bërë zinaja, që ka bërë përgullim, e të tjerë për mëkate të mëdha, ai kur bëhet momenti i vdekjes,
nuk e dëshiron vdekjen. E kërkon nga vetja që vdekja do të ketë sa më lart, sepse nuk I ka bërë punë të mira për me u përballë çështës realiteti për me përjetuar vdekjen. Ce pervers sera amené au cimetière, son âme sur le cadavre, elle souhaite de retarder, puis elle voit, elle attend quelque chose, lui attend quelque chose de grave. Difficulté. Sera l'âme amenée dans la tombe, entre dans le corps, peut-être sera pardonné parce qu'il est mort musulman, peut-être sera châtié, Allahu A'lam, parce qu'il est musulman. Allah, il pardonne à ce qu'il veut, sauf celui qui est mort mécréant, Allah ne le pardonne pas. Dhe si që kemi thënë për shpirtët, shpirti I muslimanit me ka dhënë prandjen për mikrofon, edhe shet që diçka rrezik po e pret në varr. E shit se është situata shumë e rrezikshme. Edhe ky kërkon që do të na ndërsohet kufoma, do të ndërsohet njerëzit për me dhe për ty dhe varet. E urgja ka thonë Allah që aty në momentin që një në varr nuk I dhije që aty. Qëse Allah Ta'ala don, në falë. Qëse Zoti don në falë, sepse ka dhejtë musliman. Në momentin që vdesish musliman, qëse don Allah me t'i falë të gjitha mëkatet, nuk me t'i falë, nuk është problem për Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qëse don Allahu, e dënon për mëkatet që ka dhejtë. I vetmi person që e ka dënimin sigur pa asnjë dëshim është mos besimtari, ai që ka vdekur pa Islam. Ce grand pécheur, s'il sera châtié dans la tombe, la durée maximum de châtiment pour lui dans la tombe, 7 jours, pas plus. Par contre, le mécréant reste châtié dans la tombe jusqu'à l'anéantissement du corps. La durée maximum, c'est 7 jours. À cause de ça, quand un musulman décède, on accélère lire le Coran, demande le pardon, peut-être ne sera pas châtié. Alors s'il sera châtié, ce grand pécheur qui n'a pas repenti, qui n'a pas fait la repentance, 7 jours. Une fois le corps anéanti de ce grand pécheur, son âme va au premier ciel ou dans l'atmosphère là, il y a un endroit spécial pour les âmes des grands pécheurs. Reste là-bas jusqu'au jour du jugement. Après, s'il sera châtié, le châtiment, ça va être continué pour lui dans l'enfer. Ou bien peut-être sera pardonné. Qu'Allah nous pardonne. Dhe të hoxha se qoftë muslimani ka modernuar në varë, dënimi I tij ka mos gjatë shpatitësh. Muslimani, qoftë Allahu Ta'ala don me dënu për mëkatet që ka bërë që nuk e ka falur me Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka mu dënu me një periudhë nga 7 ditësh. Edhe është një gjë shumë ndikur, është një gjë shumë e keqe që nuk mundesh me imagjinu, subhanallah. Edhe ta hoxha, për këtë arsye na, kur tek një prej vëllezërve tonë, nxitohemi aq më shpejt me lezu Kur'an, me lutje për ta që inshallah me këtë dinë të Kur'anit apo me lutjet që bëjnë për ta, që Allahu ja fal mëkatet, që Allahu ja lëson këtë kohë. Edhe rrinë qatë gjendje derisa t'ju prishë trupi, mas 7 ditësh. Edhe tani shkon shpirti I muslimanit që është mëkatar I madh në atmosferë. Në atmosferë është një vend kur rëndërohet shpirtet e muslimanëve mëkatar të mëdhenj që kanë vdekur kokën. Ou dans le premier ciel. Ose në qiellin e parë. L'âme des martyrs, ceux qui sont tués pendant la guerre sainte. Le musulman qui est mort martyr, c'est-à-dire il est tué pendant la bataille, la guerre sainte. Une fois il est tué, il se sent un petit peu comme piqûre d'une aiguille. Il ne se sent pas la douleur de la mort. Et son âme va tout de suite au paradis. Et reste là-bas. Elle ne revient pas à son corps. Et le trace de délice de cette âme vient à ce corps-là. Do flasim për shpirtin e dëshmorëve. Dëshmori është personi që ka luftuar,
që ka vdek në rrugën e Allahut, në thonë në luftën për gjihad. Edhe shpirti dëshmorit, muslimani që vdek me këtë ndjerë të madh dëshmor, momenti që vdek, kur hiqet shpirti atij, ka që është ndëruar nga Allahu, subhanallah, shpirti i tij, dhimbjet që kanë përjetu, asigur që gjimponja për këtyre. Veç shumë pak. Qashtu, i që shpirti qatë ndjenje e ka, aq ma shumë. Adhe shkon shpirti i njëri dëshmor, me njëherë shkon në gjenë. Me njëherë. Adhe i rrinë në gjenë dhe i në gjenë. Po efekti që qka të përjeton dhe i shpirti në gjenë, të përjeton dhe e për këtë arsye, trupat e njerëzve që kanë vdekur dëshmor nuk u priqen. E kjo gjë shumë herë të parë dhe gjinave të mënyrën nuk të me vërtetuar kësaj. Allah subhanahu wa ta'ala a dit ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. C'est-à-dire, ne pense pas que ceux qui ont été tués dans le sentier de Allah soient morts. Au contraire, ils sont vivants auprès d'un endroit honoré par leur Seigneur, bien pourvu. Allah subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an që do të thotë kur mos quajni të vdekurit ata që janë vrarë në rrugën e Allahut, jo janë të gjallë, janë në një vend ndëruar nga Allahu, nga Zoti i tyre, edhe aty kur përfitojnë. Le messager de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit إن أرواح الشهداء في حواصل طير خضر تسرح في الجنة حيث شاءت ثم تأوي إلى تلك القناديل. C'est-à-dire, les âmes des martyrs vivent dans les corps d'oiseaux verts qui volent où ils le souhaitent dans les jardins du paradis, puis se reposent dans leur nid dans les lustres suspendus au trône de Tout-Puissant. I dërguar i Allahut alayhi salam ka thënë që do të thotë në hadith, shpirtat e dëshmorëve jetojnë në trupat e zojve të gjelbër në xhenet, të cilët fluturojnë ku të dëshirojnë në xhenet. Dhe pushojnë në foljet e tyre në feneret që janë valorë, që janë vendosur në tronin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Feneret është sigur një një lustër, një vend që vendoset diçka. Edhe qëto gjana, ku janë në tronin e Allahut. Troni e Allahut që është kulmi i xhenetit, që është krijesa që Allahu ka krijuar më e madhe. S'ka krijesë më të madhe nga krijimi. Je termine ma leçon par ce verset. On doit tous réfléchir à cette vérité, réalité. Personne ne va s'échapper de ça. On n'est pas là pour rester éternellement. Éternellement, c'est après. Ou bien le paradis, ou bien l'enfer. Allah subhanahu wa ta'ala a dit وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. C'est-à-dire, Allah, cependant, n'accorde jamais de délai à une âme dont le terme est arrivé. Et Allah sait parfaitement ce que vous faites. Alors, le rendez-vous, pas de rendez-vous. Il n'y a pas de rendez-vous. Que chacun de nous se prépare pour ce moment qui est réel. Que Allah nous donne une bonne fin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah po e përfundoi dersin tim me këtë fjalë, me këtë fjali, me këtë ajet kuranore, në cilën do të marrim shembull të gjithë dhe do të qohëm prej gjumit që shtojnë në dhe të meditojmë shumë vite.
Allahu Ta'ala thot në Kur'an që ka kuptimin, kur Allahu nuk ja shtyn afatin as një shpirtit që i vjen koha e vdekjes, Allahu e di më mirë që shtet që bën. Ashtu që Hoxha ka thonë, nuk ka takim. Nuk ka takim sepse në mënyrën që duhet secili me përgatit vetën. Unë, kërkush nuk kam e një borë me mu, kam e një vetëm me babë. Nusja jote, baba ytë, vlla ytë, fëmijët e tu, kanë në arë që aty të vari, kanë me fajtë patë dhe kanë më rikëti në shpirë. Më thonë të me përjetu këtë realitet vetëm. E na duhet të përpunojmë, të zgjohemi, të bëjmë vepra të mira për me arrit që atë realitetin më kënd të gatshëm. Edhe thot Hoxha e bën lutjen e lusë Allahun që Allah në jetë një fund të mirë, sepse që kjo është kryesore, është si që do e përfundojmë jetën e kësaj botës. Në këtë botë duhet me të më, këtë botë duhet me të më për ahiretin. Pushimi, insha Allah që është pushimi i përjetshëm, është në jetën e përjetshëm. Në këtë botë, kjo botë nuk është e përjetshëm, kjo botë është bota e veprave, bota e punave, edhe insha Allah kur të krymë të tjetë, ashtu që e keni shpërhyrë të plot pa fund nga i madh i Zot subhanahu wa ta'ala. E lutim Allahun që të na jep një fund të mirë. Que Allah nous donne une bonne fin, que Allah nous aide à l'obéir, que Allah subhanahu wa ta'ala nous donne une bonne volonté pour l'obéir, que Allah subhanahu wa ta'ala nous pousse à se repentir si on fait des péchés, parce qu'on n'est pas à l'abri des péchés, mais si on fait d'erreurs, la porte de la repentance est toujours ouverte, que Allah nous donne la capacité de se repentir et de faire du bien. إنه سميع قريب مجيب الدعاء. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا، اللهم تقبل منا طاعاتنا، اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته، واعف عنا يا كريم. اللهم أحسن الختام، اللهم أحسن الختام، اللهم أمتنا على كامل الإيمان، واعف عنا يا رحمن. Nous demandons à Allah qu'il nous donne une bonne fin. Nous demandons à Allah qu'il nous donne une bonne fin. Nous demandons à Allah qu'il nous donne le paradis sans d'être châtié. Nous demandons à Allah qu'il nous donne le paradis sans d'être châtié. Nous demandons à Allah qu'il nous protège, qu'il protège nos enfants, qu'il nous donne la bonne volonté pour l'obéir. إنه سميع قريب مجيب الدعاء. على نية التوفيق لي الفاتحة. بسم الله. نهلل ونصلي على النبي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. بارك الله فيكم. السلام عليكم.